Pasi qeveria e Kosovës i shpalli organizatat e afërta me Serbinë, Brigada e Veriut dhe Mbrojtja Civile si terroriste, vendimi duket se ka alarmuar terroristët. Gjithsesi ata kanë njoftuar ndjekësit e tyre në rrjetet sociale ruse se për arsye sigurie kanali i tyre nuk do të mbajë më emrin Brigada Veriore dhe as nuk do të ndajë raporte nga anëtarët e kësaj organizate. Në fund ata thanë se nuk po shkojnë askund sepse Kosova është tokë e shenjtë serbe dhe se mendimin e Zotit do të shihemi së shpejti në Prizren.